Klubi i Trabzonsporit është shumë i lumtur me atë që po bën Ernest Muçi në radhët e tij, duke shënuar gola me një rregullsi të admirueshme për të mbajtur ekipin në garë për vendet e para në klasifikim, por për momentin nuk ka ende një sinjal konkret për firmën përfundimtare me sulmuesin shqiptar. Shkak është fakti se për të marrë lojtarin e huazuar nga Beşiktashi me një kontratë përfundimtare, Trabzonspori raportohet se duhet të paguajë 8.5 milionë euro të tjera në arkat e klubit të qytetit të Stambollit. Kjo është një shifër të cilën në Trabzon nuk e kanë aq të thjeshtë, sigurojnë, ndaj po mundohen alternativa nëse nuk ja dalin që në fund të sezonit të blejnë përfundimisht Muçin. Sipas Kontraspor, klubi ka gjetur një emër që mund të transferohet te Trabzonspor me një kosto më të ulët. Ai është sulmuesi polonis Kasper Kozlowski, i cili aktualisht është pjesë e Gaziantep, me të cilin ka shënuar 3 gola dhe ka dhënë një asist në 18 ndeshje të luajtura. Trajneri Fatih Tekke raportohet se po ndjek me vëmendje sulmuesin polak dhe në fund të sezonit, nëse nuk ja del që të mbajë Muçin te Trabzonspori, do të përqendrohet te futbollisti i cili mund të jetë një rival direkt i lojtarit kuqezi në muajin mars në ndeshjen Poloni-Shqipëri për play-offin e botrorit.